Mirë kemi e rikthyer sërish drejt për së drejti në Report Televizion pa humbur kohë, një me disa nga zhvillimet më të rëndësishme deri në këtë moment, kur ora shënon 12. SPAK kërkoi përjashtimin e gjyqtares Ilirana Oldashi nga ankimi i Maltezit për heqje nga sekuestrët pasurive të tij për shkak të konfliktit të interesit, por gjyqtarja e apelit e GKK Miljana Muça e rrëzoi. Ndërkohë SPAK ka kërkuar që Oldashi të përjashtohet edhe nga dy proceset e tjera, atë për shuarjen e masës ndaj Maltezit dhe ish-kryeministit Berisha nën hetim për aferën e Partizan. GKKO i kërkoi prokurorisë të hetoj ish-ministrin e financave Shkëlqim Cani për dëm ekonomik të shkaktuar nga koncesioni sterilizimit 100 milion euro. Sipas vendimit të GKKO që caktoi masën ndaj ish-ministrit Beqaj, zbardhur nga Report Televizion, thuhet se Cani ka pasur rol në shkaktimin e dëmit me miratimin e kontratës. Në Komisionin e Ekonomisë, ku po diskutohet në parim kërkesat e institucioneve për ndryshime në buxhetin e vitit 2024, deputeti socialist Erion Braçe tha se duhet parashikohet rritja e pagave për zjarr fiksit dhe gardën. Ai tha se duhen dy ndeshjet e fundit të javës së 13 të kategorisë superiore në kampionatin shqiptar të futbollit.